Një vendimi Enkelejd Alibeajt për të thirrur mbledhjen e grupit parlamentar për të diskutuar për negociatat për presidentin e ri, solli reagime të forta të Komisionit të Rithemelimit që u reflektua me prezantimin e vetëm 22 deputetëve në selinë blu. Deputeti demokrat Ervin Salianji, i cili ju përgjigj ftesës së Alibeajt, tha për mediat se ka një përpjekje skizofrenike për të ndarë Partinë Demokratike në dy pjesë. Ka një përpjekje në kulisa dhe skizofrenike për të ndarë Partinë Demokratike në dy pjesë. Nuk kyte ka ta deputet që dua që Partia Demokratike ndahet. Në përfundim të takimit, Enkelejd Alibeaj u shpreh se mbledhja u shty për ditën e hënë në përpjekje për të mbledhur të gjithë grupin parlamentar. Me sugjerimin e tyre, lam që së pari aspektin organizativ ne do kemi një mbledhje tjetër ditën e hënë, sepse edhe afatet janë të tilla. Sigurisht instaurojmë, po kemi edhe një proces të konsultimit të aspekteve organizative me kryesin e grupit parlamentar. Nga ana tjetër, deputetët të rreshtuar krah Komisionit të Rithemelimit, jo vetëm që nuk e njohën mbledhjen, por e cilësuan Enkelejd Alibeajt si të përdorur nga Rama dhe Balla. Është nul së pari, sepse zoti Alibeaj mund ketë tagrin e Ramës dhe të Ballës për thirrjen e kësaj mbledhje, por nuk ka më tagrin e demokratëve. Mbledhjet e grupit parlamentar i thret kryesia e grupit parlamentar dhe vendos edhe agjendën e diskutimeve. Grup nuk mund të mblidhet sa herë dhe kur dëshiron Rama dhe kur është ai në pozitë të vështirë. Rithemelimi sot organ të vetëm legjitim në Partinë Demokratike, një këshillin e ri kombëtar. E vendimmarrje do të merren vetëm në organ. Prandaj deputeti Edi Paloka doli dhe njoftoi mbledhjen e këtij organi të premten në orën 18. Por për Alibeajt kjo vendimmarrje nuk ekziston. Edhe pyetja suaj po thep jo. Nëse jo. Nuk kam mbledhje në këshillin kombëtar të Partisë Demokratike. Jo. Sepse ai është mbledhja e fundit. Dhe kushtesi nuk dua personalisht, mos flas në shumës, që ti hedh dru zjarrit që ndjek demokratët. Kushtesi. Gjithsesi qëndrimi përfundimtar i selisë blu do të mësohet javën e ardhshme, atëherë kur është parashikuar edhe mbledhja radhës e grupit parlamentar.